Urime për ato që zgjohen me buzëqeshje çdo ditë. Benjada feston ditëlindjen, ja sa vjeç mbush modelja shqiptare. Modelja Benjada Nishani u kthye në një personazh mjaft të dashur për shqiptarët gjatë rrugëtimit të saj në Big Brother. Sot modelja feston ditëlindjen dhe mbush plot 31 vjeç. Këtë ditëlindje Benjada i ka bërë një urim vetes dhe zbulon se ky ka qenë një vit i mrekullueshëm për të dhe është krenare për 31 vitet e jetës së saj. Urimet më të mira për jetën, për gjërat e thjeshta dhe të pastra, urimet më të mira për ata që zgjohen me një buzëqeshje çdo ditë. Krenar për 31 vitet e mia, ky vit ka qenë një vit i mrekullueshëm dhe fal të gjithëve juve. Ju dua shumë, Benjada.